Në këto momente do të lidhemi me gazetarin ton Erblin Jaku për të na njohur me detaje rreth ngjarjeve të rënda që kanë ndodhur në Angli ditët e fundit për fat të keq. Mirëmëngjes dhe mirë se vjen në Breaking, Erblin. Mirëmëngjes Fiori, faleminderit. Do doja ta nisja me një masakër që ka ndodhur vetëm 2 ditë më parë në Angli, ku një 17 vjeçar i ka marrë jetën dy fëmijëve dhe ka plagosur 9 të tjerë. Si ka ndodhur sulmi dhe çfarë detajesh kanë zbuluar më pas hetuesit në lidhje me këtë ngjarje kaq të rëndë? Në fakt, Fiori, fatkeqësisht ka shkuar në 3 numri i viktimave nga fëmijët. Dy ishin në momentin e që ndodhi ngjarja dhe një është konfirmuar ditën e djeshme, që do thotë tre janë viktimat e këtij sulmi të rënd. Është akoma e paqartë, policia nuk ka deklaruar ende asgjë dhe gjithçka është e dyshimt për ta se si ka ndodhur ngjarja. Si ka ndodhur ngjarja në fakt është verifikuar dhe konfirmuar për motivi që qëndron pas kësaj ngjarje. Gjithçka që dihet është se adoleshenti është një 17 vjeçar, që jeton aty afër në qytetin e Southportit, një qytet në pjesën perëndimore të Anglisë, me origjinën nga Cardiff, pra nga Wales, por që ishte banor i kësaj zone për një kohë të gjatë. Grupi i fëmijëve ishte mbledhur në një aktivitet, një pjesë një kampi veror më të gjerë, dhe ku përfshiheshin yoga, muzikë, arritim dhe ishte në emrin e Taylor Swift. Dhe edhe ajo vetë ka reaguar duke shprehur ngushëllimet për familjet e viktimave. Dhe aktualisht policia nuk ka deklaruar, është pjesë e hetimeve, është një lloj komunikimi, po themi pak më ndryshe se sa ndodhi. Po, tregojnë të rezervuar mediat atje, po e vërtetë është. Në rastin konkret ata nuk kanë deklaruar më asgjë, vetëm se mbrëmjen e djeshme në këtë qytet ka pasur një protestë shumë të madhe. Në fakt, komuniteti atje është mbledhur për të përkujtuar dhe për të ngushëlluar, po themi, familjet e viktimave, dhe është ende e paqartë se në çfarë rrethanash ky tubim, po themi, që ishte paqësor dhe ishte pjesë, po themi, e përkujtimit dhe e shprehjes së indignatës për këtë që kishte ndodhur, u kthye një protestë të dhunshme dhe ka plagosur 39 policë. Që do të thotë, ka qenë pra është po tensionuar situata. Duket sulmi që ka ndodhur i ka irrituar jashtë masë banorët. Ishte një qytet shumë e qetë, nuk ishte një qytet që shquhej për probleme apo dhunë etj., kështu që ky lloj incidenti ka transformuar këtë komunitet lokal dhe ka bërë që në fakt të ketë dhe ngjarje të tilla tashmë të paparashikuara. Megjithse policia e vetmja deklaratë që mund të themi Fiori që ka konfirmuar është se nuk po e cilëson ose nuk po heton si një akt terrorist. Pra, paktën në aspektin e hetimit ka refuzuar të pranoj që kjo ngjarje lidhet me një akt terrori. Qartë, qartë. Ndërkohë, më the pak më parë që artistja Taylor Swift ka reaguar me njëherë, po nuk kanë munguar edhe reagimet për këtë krim të rënd nga mbreti Charles, gjithashtu edhe princi William e princesha Kate Middleton. Kanë reaguar. Po, në fakt, ishte një ngjarje shumë e rëndë dhe përveç faktit se sigurisht që tre viktima janë dhe mënyra si ndodhi sulmi, gjithçka është e tmerrshme, fakti që ata ishin thjesht fëmijë dhe të gjithë dhe dëshmitarët dhe komuniteti lokal këtë thonë, ata thjesht ishin disa fëmijë duke luajtur, duke bërë muzikë dhe yoga. Pra nuk e kuptonin këtë lloj agresiviteti dhe këtë sulm të tmerrshëm. Prandaj mbreti Charles ka reaguar më njëherë duke shprehur ngushëllimet në familjet dhe njerëzit e përfshirë në këtë ngjarje të rënd, po ashtu princesha, siç e përmendte princesha Kate Middleton dhe princi William, kryeministri Keir Starmer ka reaguar më njëherë si dhe deputetët e zonës që kanë shkuar më njëherë në vend ngjarje duke tentuar të qëndrojnë pranë komunitetit të tyre, pranë familjeve të viktimave, për të munduar, si të themi, që të përcjellin një lloj ngushëllimi, se ishte një ngjarje vërtet shumë e rëndë për një komunitet lokal që është jashtëzakonisht i qetë. E vërtet. Do të kalojmë në një tjetër ngjarje të rëndë, bëhet fjalë për vrasjen e Ardian Nikulajt, Londra. Ne menduam që kishte gati vendimin për 4 britanikët e përfshirë në vrasjen e Ardian Nikulajt, por seanca e djeshme ka zgjatur vetëm 5 minuta. Dhe nuk ka një vendim ende. Ishte një vendim surpriz, në fakt Top Channel kam përshtymin që e ka raportuar dhe në mënyrë ekskluzive.
ishte një vendim surprizë, pritej që gjithçka të ishte mbyllur dhe dje gjyqtari i çështjes të konfirmonte vendimin ose të refuzonte, ne nuk e dimë çfarë ndimi do merrte, por që të mbyllte këtë çështje, por ai ka zgjedhur që ta shtypë në datën 27 gusht vendimin dhe gjithçka thuhet se bazohet në një dokument të ri të sjell nga shteti shqiptar, nga prokuroria e Lezhës dhe që është i konfirmuar dhe nga ministri i drejtësisë, ku në fakt jepet një lloj garancie që për të akuzuarin kryesor të kësaj dosje, zotin Edmond Haxhia, në Shqipëri nuk do të aplikoj gjykimin, po themi, ose nuk do të akuzohet për vrasje për arsye të gjakmarrjes. Kjo është me sa duket një nga ato kleçka që më përpara ka bërë që nga Britania e Madhe të mos ekstradohen njerëz të akuzuar për vepra kriminale. Dhe fakti që shteti shqiptar jep këtë lloj garancie kërkon që të bindë shtetin britanik që ne kemi një sistem drejtësie funksional dhe akuzat që bëhen ndaj këtyre personave nuk lidhen me gjakmarrjen, duke qenë se gjakmarrja është një koncept i papranueshëm në Britani, edhe në terma ligjore, edhe në terma të sjelljes shoqërore etj etj, po themi tradicional, ata kërkojnë që ky lloj elementi të mos jetë pjesë e dosjes, sepse duhet të harrojmë që ky shtet ka dhënë vetë me dhjetra apo qindra azile për njerëzit që janë në kushte gjakmarrje. Pra, do që të jetë ligjërisht korrekt në mënyrë që kur të vendosit të ekstradojë një person drejt një shteti, si në rastin konkret Shqipëria, ku ne kemi një ligj për që akuzojnë dhe dënojnë njerëz që kryejnë vepra kriminale si të bazuar në gjakmarrje, atëherë gjykata kërkon të marrë garanci se jeta e këtij njeriu është e sigurt. Nuk vjen në rrezik. Gjykimi që ti do i bëhet është një gjykim i drejtë dhe i përafërt, po themi, dhe me ligjet që janë këtu. Në rastin konkret është vetëm gjakmarrja që ndryshon, sepse akuzat e tjera si vrasja, organizimi vrasjes apo elementet tjerë të akuzës që prokuroria i ka në dosjen e saj, besoj që qëndrojnë dhe aplikohen, thjesht ky element duhet bën garanci. Dhe një tjetër lajm që ka bërë jehon në mediat angleze ditat e fundit, bëhet fjalë për një djalë nga Lezhë i cili bën jetë sheiku në Angli, pavarësisht se është dëbuar dy herë, është rikthyer në Angli dhe me sa duket ka gjetur mënyrat për t'i krijuar vetes një komoditet, për të bërë një jetë vanitoze dhe për t'i shpëtuar mbi të gjitha autoriteteve. Për kë bëhet fjalë dhe si ka rënë mediat angleze në gjurmët e tij? Është shumë interesante në fakt Fiori, historia e këtij personazhi që Daily Mail ka shkruar dje. Një lajm ekskluziv thotë që një personazh i krimit organizuar shqiptar në Britani drejton Puka, nëse nuk gaboj, dhe ai është parë në një hotel luksoz në zonën e Cornwall duke pushuar etj etj. Ajo që mua më përshtypje nga ky shkrim i Daily Mail, Fiori, është se ata raportojnë vetë që se kanë vite që e monitorojnë këtë personazh. Ai është akuzuar për disa vjedhje në Britaninë e Madhe, fillimisht dhe është deportuar nga Britania. Pastaj gazeta thotë që është futur sërish në Britani, ku ka kryer sërish disa vepra kriminale dhe është arrestuar nga policia dhe sipas tyre është dënuar me 3 vite burg. Ka kryer dënimin me siguri. Sërish dhe në vitin 2022 sipas tyre është deportuar dhe në janarin e vitit 2023 i bie, ai është rikthyer sërish në Britani si përmes një rrugë nga Gjermania, Belgjika e tjerë. Por gazeta nuk e sqaron në fakt se përse ky i akuzuar ose i dënuar ose i deportuar, se di cilin term duhet t'i referohem, nuk për qenë korrekt, mban një bërzdyluk në pjesën e këmbës që janë ata bërzdylukët monitoruar për element sigurie, personave që janë po në jetime tjere tjere. Unë kam përshtypjen, nga që informacion sa kam, në qo të ti deportohesh në Britania, nuk e pse mban më këtë bërzdylukët element me vetës, dhe pse i bje që ti je larguar nga kështë. Kështë që në këtë loj konteksti kam përshtypjen që shkrimi gazetës ishte pak tendencioz, ata raportonin se ky personaj ekspozon vazhdimisht në mediat sociale, jetën e ti luksoze, në Angli kryesisht, po apo në vëndet e tjera ku viziton hotele, restorante, apo kryen pushime luksoze,
dhe ata raportojnë se ne i kemi kontaktuar Ministrinë e Brendshme dhe kemi vënë dieni dhe ata nuk reagojnë. Pra, duhet të kuptojmë një gjë. Daily Mail është një gazet shumë konservatore, e provuar shumë anti-shqiptare dhe shumë anti-emigrante në tërësi. Pra, ka dhe një lloj tendence në shkrimet e saj kur bëhet fjalë për qytetarët shqiptarë. Qartë. Për shembull, një pyetje që unë doja të bëj apo të kisha ata gazetarin, do të pyesa cili është statusi i këtij njeriu në Britani. Pra, është i lishëm apo i palishëm? Sa ta mund po, është deportuar, ka diçka që duhet jetë marrë një masë ndaj tij. Gjithsesi, do të presim shkrimin e radhës nga Daily Mail për të mësuar se çfarë po ndodh me këtë. Ata duket se kanë monitorim për një kohë gjatë këtë njeriu dhe është e çuditshme në fakt, por janë pak tendencioz në raportime. Megjithëse, Fiori kemi përmendur edhe bashkë disa intervista, nuk dua të zgjatem më shumë. Shqiptarët bëjnë shumë gabime vetë qëllimisht, ekspozojnë pafund çdo gjë në mediat sociale. Siç e kemi diskutuar me rastin e burgosurve që komunikojnë vetë dhe i thonë vetë gjërat nëpër TikTok dhe nëpër live në Instagram dhe pastaj thonë pse policia na sulmon, pse media na sulmon. Pra edhe i pëlqen protagonizmi, por nga ana tjetër edhe shprehin shqetësimin e tyre. Do të them pra gjithmonë një gjë. Ata që e postojnë më shumë janë emigrantët e lishëm. Se këta që janë palishëm dhe këta që ekspozohen janë në rregull dhe kanë marrë risku përsipër. Por njerëzit që jetojnë në rregull këtu pastaj bullizohen, e sulmohen etj. Të falenderoj shumë Erblim për gjitha detajet dhe informacionet që ndave me ne. Gjithmonë kënaqësi biseda me ty, të uroj një ditë të mbarë.